Sali Berisha ka komentuar dhe hedhur akuza se udhëtimi kryeministit Ilir Rama dhe presidentit Barham Bega në New York do të jetë më i kushtueshmi. Në një konferencë për media këtë të hëngas e Lia Blu, Berisha tha se në OKB do të shkojë një delegacion me 35 persona që sipas tij është krejtësisht e pazakont. Ai shtoi se kryeministi Rama kishte refuzuar që delegacioni i tij dhe presidentit të udhëtonin në një të njëjtin avion. Presidenti Bega dhe kryeministri Rama do të jenë në SBA për të marrë pjesë në takimin e asamblesë së përgjithshme të organizatës së Kombeve të Bashkuara, si edhe të Këshillit të Sigurimit. Shqipëria do të kryesojë për së dyti herë Këshillin e Sigurimit të organizatës së Kombeve të Bashkuara.